Gjykataca aktoi ditën e parë masa sigurie ndaj 9 personave, të gjitha akuzuar për vjedhje të qytetarëve të ndryshëm përmes skemave mashtruese apo edhe skemave piramidale me mikrokredit. Si u ra në gjurmët e tyre dhe të kësaj skeme dhe si u vodhen mira qytetar debitor. Ideja është të marrim kredi për të shlyer një kredi, megjithatë më në detaje ne sqaron kolegu Armand Bajrami, e ka ndjekur si zhvillim edhe një ditë më parë. Armand, si u ra në gjurmët e kësaj skeme mashtrimi të vetë përmbaruesve? Denisa, së pari më lejo të them që vetëm pak çaste më parë gjykata e Tiranës konfirmoi masat e sigurisë që kishte dhënë më herët mungesë në lidhje me të paktën 8 nga 9 personat për cilat kishte lëshuar urdhër arreste, kjo për faktin se vetëm për 8 prej tyre janë ekzekutuar, ndërsa i 9-ti vijon të jetë ende në kërkim, kështu para gjykatës dolën gjatë paraditës së sotme 8 nga këta persona të akuzuar për vjedhje, por edhe për shpërdorim të detyrës në lidhje me këto skema mashtruese dhe vjedhse të krijuar përmes mikrokredive, ku gjykata konfirmoi masat që kishte dhënë më herët, atë të arrestit në burg për Aldo Dakon, për Albert Gegën, për Edmond Maton dhe për Arben Meksutin, dhe po ashtu la të pandryshuar masën e sigurisë arrest në shtëpi për Jorsida Dervishin, për Alketa Tanushin, Keda Seferin dhe Elda Ibron. Ajo që ka pyetët ju më herët, në fakt se si u ratë gjitha persona që unë sapo citova më lartë, janë isha zonja Ibro, është administratorja e Microcredit Albania, një institucion financiar jo bankar, ndërkoj që tre të tjerë janë drejtues të shoqërive përmbarimore dhe pjesa tjetër janë përmbarues të këtyre shoqërive përmbarimore. Ajo që ka është finalizuar ditën e djeshme fillimisht me masa sigurie në mungesë në përmbyllje të një hetimi të bërë nga prokurorët e kryeqytetit Ndini Tavani dhe Arben Agovi, ka lidhje në fakt me një kallëzim të bërë nga fillesa, pra është një kallëzim i bërë nga Ministria e Drejtësisë në vitin 2020. Kjo pasi është hequr licencat e ushtrimit dhe printarisë disa përmbaruesve, kjo pas dyshimeve të përfshirjes së tyre në palishmëri dhe më pas hetimi që është bërë në vitet në vijim nga ana e prokurorisë Tiranës, ka rezultuar se dy shoqëri financiare, dy institucione financiare jo banka, përfshi dhe tre shoqëri përmbarimore kishin vepruar si një entitet i vetëm për të futur në një skemë mashtrimi dhe vjedhjeje mira qytetar. E thënë më thjesht, shoqëria Microcredit Albania disa vite më parë i ka blerë një banke të nivelit të dytë kredit këqia, kredi që nuk ishin paguar, kredi të vogla që ishin marrë në këtë bankë të nivelit të dytë, bëhet fjalë për një total prej 3.999 kredish të vogla, të cilat ishin kategorizuar si kredit këqia pasi ishin të pashlyera, dhe ky institucion financiar ja ka blerë bankës të nivelit të dytë kundrejt një shumë prej 450.000 euro. Më pas janë aktivizuar edhe kompanitë përmbarimore që këtyre personave të cilët kishin kreditë pashlyera ju kanë bllokuar pasuritë e tyre, pasuritë patundshme, pasuritë të tundshme, por përfshi edhe bllokuar pagat e tyre aty ku paguashin. Në këtë moment, këta qytetarë të gjendur para situatës ku ju ishin sekuestruar dhe bllokuar pasuritë e tyre në pamundësi tjetërsimi, por edhe në rastet ku ju ishin bllokuar edhe pagat e tyre, janë vënë kontakt nga këto përmbarues dhe janë sipas prokurisë Tiranës janë vjedhur, e konsiderojnë si vjedhje prokuroria Tiranës, pra janë shtërnguar për të marrë kredi të reja, po tek institucioni financiar Procredit Albania, pra për të marrë kredi të reja për të shlyer kredinë e vjetër. Pasi kanë marrë kredi të re, përkohësisht këtyre qytetarëve ju janë liruar pasuritë e tyre të bllokuara, por më pas sërish janë gjendur në të njëjtën situatë ku pasuritë ju janë bllokuar sërish. Nga ana tjetër, prokuroria e kryeqytetit përveç akuzave të vjedhjes dhe shpërdorimit të detyrës që ju atribuan personave të arrestuar dhe disa prej tyre të lënë arrest shtëpie tashmë, kanë ngritur dyshime nga ky hetim se në kredin tjetër, pra në kredit e reja që qytetarët merrin për të shlyer kredit e tyre të vjetra, përveç se ju vendoseshin kamata dhe norma interesi shumë të larta, njëkohësisht janë bërë keq llogaritje
llogaritë të cilat në urdhrat të ekzekutimit duhet të bëheshin nga gjykata, referuar ligjeve në fuqi sa i përket llogaritjeve pra të normave të interesit apo të kamat vonesave. Veprimet të cilat duhet të ishin kryer nga gjykatat në këtë rast janë kryer nga vetë përmbaruesit dhe e gjithë kjo në dëm të xhepave të qytetarëve. Denoncime nga ana e vetë qytetarëve ka patur Armand se flasim për 63.000 shqiptar. Ka pasur 10 denoncime nga qytetarët. Në fakt, ajo që ka është konstatuar nga hetimi është edhe fakti se ka pasur qytetarët të cilët ju janë bllokuar 10 pasuritë patundshme për kredi apo për shuma relativisht të vogla, ashtu siç është rasti i një qytetari që për vetëm 300.000 lekë të vjetra të pashlyera janë bllokuar thuajse 10.000 metra katror trual, i ndarë në disa pasurit të ndryshme. Një tjetër rast, një qytetar janë bllokuar 14 pasurit patundshme për një shumë prej gati 3 milion lekësh të vjetër, por nga ana tjetër ka pasur pra përveç këtyre denoncimeve duhet theksuar dhe fakti që përpos kësaj dosje hetimore që është në proces i sipër në fakt në prokurinë e kryeqytetit, një tjetër kallëzim i ngjashëm dhe një tjetër skem e ngjashme mashtrimi ku dyshohet janë përfshirë në fakt në vjedhje dhe të shpërdorim detyrës jo vetëm përmbaruesit apo institucione financiare jo bankare, por edhe noter edhe avokat, është padur mos kompetencë nga ana e gjykatës, nga ana e prokurisë kryeqytetit dhe aktualisht kjo dosje ndodhet në duart e prokurisë posaçme pas dyshimeve se të gjithë këta aktorë që sapo përmenda të janë përfshirë në palishmëri në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Dhe pikpyetja është tani ata 63.000 shqiptar të cilët kanë marrë kredi për të shlyer kredi dhe janë zhytur edhe më keq në kredi, do të marrin para mbrapsht apo jo? Denisa, kjo i takon një moment tjetër, detyrimet që ata kanë do të gjendet një mënyrë apo se si do të operohet më pas, por kjo i takon një moment tjetër. Deri në këtë moment të paktën, prokuria kryeqytetit ka caktuar masa sigurie të miratuara tashmë nga gjykata për 9 persona, të cilët i dyshon dhe i akuzon si përgjegjës për vjedhje dhe shpërdorim të detyrës. Në fakt nga këto institucione financiare që unë përmenda, shifra që thatë është më e madhe për shifra totale e personave që janë përfshirë apo që kanë marrë mikrokredi, por ata që dyshohet sipas këtij hetimi deri tanishëm të prokurorisë së kryeqytetit, shuma e njerëzve që dyshohet janë prekur dhe dëmtuar financiarisht nga kjo skema, shkon deri në 17.000 persona. E kuptoj. Shumë faleminderit Arman, na risoll edhe një herë në vëmendje mënyrën se si funksiononte kjo skemë vjedhjes të 9 personave tashmë edhe të ndaluar nga ana e policisë dhe për cilat gjykata vendosin mas sigurie. Falenderoj, nëse do të mësojmë të tjera detaje do të rilidhemi përsëri.